Dear Mayor, have you booked your one-way ticket to London yet? Okej, e kom ble biletën ditore të tripit, se di që kom e konë këtu edhe 4 vjetë, kështu që edhe ju provone, merë edhe kuletën digjitale, downloado, e ki një muj pa pare, nëse je student e ki pa pare gjithmonë, nëse je ma i madh ose ma i vjetër se 65 vjetë, po ashtu e ki pa pare, prandaj vazhdojmë së bashku edhe 4 vite. Tu ka përmend shumë kë pjesa e biletës një drejtim që për Londër politikisht këto kohë, me sa po e shoh nuk e ke në plan herë më kthy në Londër, a? Jo, ma mirë Prishtinë se në Londër. Nëse gara kishte me qenë për te teje, por me ish kryetar, cili nga tre ish kryetarët e kishe votu të djelen? Fjala është Shpend Ahmeti, Isa Mustafa, Ismet Beqiri. Ja, po a? Okej, atëherë unë e kisha votu krejt, përveç Hajrulla Çekut tash, për arsye se ky gjynohet nuk o hi n'garë se ka dasht vet, po veç për me ja përmbush do ego që i ka Albini për me marë edhe Prishtinën. Se kur u takova me te, tha, po më dhem, tha, që ma ke marë Prishtinën, që na ke marë Prishtinën. Se ku marë Prishtinën, Prishtina është e kreve, është e jona. Kështu që për këtë arsye mendoj adin që ky se ka këtu për një me, u ardhë veç për me ja përmbush një ego njonit, se të thonë tjerët veç këtina jo.